Përshëndetje të dashur shikues të emisionit ne. Jemi në fillim të muajit nëntor dhe institucionet shkollore tashmë janë duke vazhduar me procesin e rregullt mësimor. Edhe pse me një muaj vonesë, puna po vazhdon intensivisht. Ndërsa në emisionin e sotëm do të fokusohemi më shumë tek nxënësit. Sigurisht se shumica prej jush e dini se brenda institucioneve shkollore, përveç organeve drejtuese, ka edhe këshillet të ndryshme, si këshilli i prindërve, mësimdhënësve dhe ai i nxënësve. Dersa, ne sot do të flasim për rolin dhe rëndësin e këshillit të nxënësve të shkollave fillore, të mesme dhe të ulta. Për të kuptuar më shumë rreth kësaj teme, ne në studio kemi ftuar përfaqësues të shkollës Dardania nga Prishtina, ndërsa nga materiali përgatitur në teren, do të prezantojmë dy nga shkollat më të mëdha të kryeqytetit. Pra, në studio me mua janë Alinda Zeqiri, koordinatore, Jona Shefkiu, kryetare e këshillit të nxënësve, Lori Kimeri, nën kryetar dhe Reza Neziri, antare. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Para se të filloj me intervjisën me të ftuarit në studio, juftojmë ta përcjellim së bashku një material të realizuar në teren dhe shohim më afër se si bëhet përgjithja e këshillit të nxënësve në shkollën fillore Fajkonica dhe Ismail Qemali nga Prishtina. Këshilli i nxënësve është strukturë përfaqësuese përmes së cilës nxënësit e shkollave japin kontributin e tyre të çmuar për ta bërë institucionin më efikas dhe gjithëpërfshirës. Ky këshill ofron mundësinë nxënësve të ndërveprojnë në një strukturë bashkëpunimi me mësimdhënës, prindër dhe zyrtar të shkollës. Pra, ky është edhe një nga rolet kryesore të këtij këshilli. Por cila është struktura menaxhuese dhe si formohet ajo, do ta kuptojmë nga nxënësit e shkollës fillore të mesme të ulët, Fajkonica në Prishtin, ku kam prezantuar mbarvajtjen e punës e përzgjedhjes së këtij këshilli. Mirë se keni ardhë. A qashtu që jeni të informum prej këshillit në nxënësve, dhe me thonë sot e kemi takimin për me zgjedh kryesin e re të këshillit në nxënësve. Okay? Ju veç e keni kuptu se sa është proces me rëndësie dhe sa na duhet me qenë serios në qëtë proces, për shkak se se cili prej juve përfaqëson një klasën. Okay? Dhe me thonë keni përgjithsi. E para që ka kemi me bu, është kemi me zgjedh këshillin e nxënësve të klasës. Dhe me thonë shkojmë klasat e gjashta, shkojmë që atje, edhe zgjidhët një përfaqësues i nxënësve të klasave të gjashtat, shtatat, tetat mundeni me ndaj qëtu, edhe nëntat se ma të mëdhaj që atje ju vynë ma shumë hapsin me siguri, ha? E keni një klas, apo? Nga grupet. Antarët e këti këshilli zgjedhën për çdo vit shkollor nga nxënës në çdo paralele. Nxënësit e klasës së 6, 7, 8 dhe 9 janë në garë. Secili prej tyre prezanton një ide dhe në fund përmes votës bëhet përzgjedhja një përfaqësuesi, të cilët pastaj bëhen pjesë e kryesisë së nxënësve. Faleminderit shumë për korrektësi, edhe vetë sa përfundum procesin e zgjedhjes së përfaqësuesve të gjeneratave, 6, 8, 8 dhe 9 në kryesinë e këshillit të nxënësve. Me sa kom pa, është janë zgjedhë në format të ndryshme, do me thonë dikun me vot, dikun në formë kolegiale. Okay? Kështu që është e pranushme edhe njëna dhe tjetra, si pas regulorës këshillit të nxënësve. Atëre veç pju informoj, përfaqësuese e klasave të gjashta, është zgjedhë Alia Kajtazi, 6-2, Urime Ali. Përfaqësues e klasave të 7-ta është zgjedh Anesa Rushiti, 7-3, Urime Anes. Përfaqësues i klasave 8-ta është zgjedh Luriana Toplica, Urime Lurian, edhe Fationa Mehmeti, përfaqësues e klasave të 9-ta, Urime. Sa po të kompletohet këshilli i nxënësve, përfaqësues të paraleleve, me njëherë fillon gara për zgjedhjen e kryetarit dhe nën kryetarëve. Para se me i pa prezantimet e dy kandidatve, Teos edhe Kleas, pe zgjedhim komisionin. Ky këshill i nxënësve punon në përmirësimin e mjedisit mësimor dhe kushteve të punës, organizon aktivitete jashtë mësimore,
Inicion diskutim për të gjitha çështjet e shkollës tek drejtori ose këshilli drejtues dhe propozon apo realizon aktivitete ekstrakurrikulare. Para se të prezantoj projektin, ndesha t'i them gjithve përshëndetje, dhe jam krenor dhe i lumtur që jam sot para juve se kandidat potencial për kryetar këshillit të nxënësve, dhe se do bëj maksimumin tim për të realizuar vizionin që kam. Kjo shkollë, dhe pse ndër më të vjetra në qytet, ende skulpturon mendjet e reja, dhe është e preferuar e shumë fëmijëve për shkak lokacionit të saj të mirë dhe stafit të saj arsimor. Vizioni im është të kemi një shkollë gjithë përfshirëse, e cila ofron rend por siguri, garanton mbrojtje për të gjithë nxënës pa dallim, dhe jep hapësirë gjithë nxënësit të kësaj shkollës të ndihet jo vetëm fizikisht pjesë e shkollës Fajkonica. Kjo do arrit vetëm me mekanizmat që kam cekur më poshtë. Idetë e rekomanduara nga nxënësit që më pëlqyen më shumë nga miqtë e mi, që i mora 3 për zolla 3 ide, cila do është ta mi ndome juve sot, që ishin festat e fund vitit, ekskurzioni dimror dhe një ditë kampingu gjatë pranverës. Kush nuk kupton për parimin, e merr kufirin e mendjes së tij për kufirin e botës. Përshëndetje, jam shumë e lumtur që jam para juve sot për me prezentu projektin tem për kandidatet të kryetores së shkollës. Pikat kyçe që i kam cek në projektin tem janë qëllimi im, kërkesat e nxënësve, thuaj stop, klubet ekstrakurrikulore, klubet kurrikulore, Konica Fest 2, zhvillimi kabineteve, këndi zbavitjes, krijimi bufes së shkollës, të udhëtojmë së bashku dhe përmbyllje. Ulumtime tregojnë se këshillet të nxënësve mund të përmirësojnë standardet akademike dhe të zvoglojnë shkallën e atyre që lëshojnë shkollën. Këto këshille janë faktor të rëndësishëm për krijimin e aktiviteteve të ndryshme brenda institucionit shkollor. A në rregull, veç sa përfundoi procesi i votimit, edhe në bazë të votave që ju keni votu, Teo Demoli është tashë tutje kryetar i kryesisë së Këshillit të Nxënësve me 16 vota. Në raste të tilla, mësimdhënësit janë kontribues më meritor të këtij procesi. Këtë gjë e dëshmon edhe arsimtarja Donik, e cila me përkushtim monitoroi dhe udhëhoqi këtë garë. Nuk menoj që është shumë sfiduese se zakonisht Këshilli i Nxënësve përbëhet me nxënës që janë me vullnet. Kështu që këta me vullnet, i cili është i nxitur nga secili nga ta, janë përfaqësues të klasave tyre. Edhe nuk besoj që është sfiduese edhe për ta. Ndërsa Lorik Begu, tashmë ish kryetari Këshillit të Nxënësve, me shumë dashamirësi i adorzoi detyrën dhe raportin vjetor pasardhësit të tij Teos. Kur përfundon viti shkollor, Këshilli i Nxënësve i pushon mandati, edhe automatikisht në vitin vijues zgjedhet një tjetër këshill. Të gjitha kompetencat bartë në momentin kur procesi zgjedhor përfundon, edhe këto kompetenca i ka kryetari i ri. Raporti vjetor i këshillit të kaluar gjithashtu të dorëzohet bashkë me kompetencat, në bazë të cilit kryesia e re mund të vazhdoj apo të ndërpres implementimin e projekteve paraprake. Edhe pse në nenin 7 të Udhëzimit Administrativ të Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë thotë se themelimi i Këshillit të Nxënësve duhet të fillojë në muajin e parë të çdo viti të ri shkollor dhe të jetë i konsoliduar më së largu deri në fund të këtij muaji. Jo të gjitha shkollat kanë arritur këtë gjë. Në shkollën fillore të mesme të ultë Ismail Qemali nga Prishtina, ky proces ende nuk ka përfunduar. Nxënësit së bashku me Këshillin Drejtues janë pothuajse në fazën finale të përzgjedhjes së Këshillit të Nxënësve, ndërsa ushtruesja e detyrës së drejtorit të shkollës tregon për mënyrën e përzgjedhjes finale të Këshillit të Nxënësve.
Po, kemi fillu me procedurën për përzgjedhjen e këshillit në zonzëve. Do të thonë, në secilën klasë janë zgjedhur kryesia e klasës me kryetarja me kryetari me dy anëtar të tjerë. Në ndërkohë, secili disa anëtar, do të thonë, bëjnë përgatitin qëllimet dhe prezentimet e tyre për me tregu para shokëve se çka i ofrojnë shkollës, çfarë ide kanë. Në ndërkohë, atëherë mlidhen prapë, i tregojnë secili qëllimet dhe pastaj fillon votimi. Do të thonë, procesi i votimit nxënësit e zgjedhin nxënësin cilin menojnë se ka më arrit qëllimet që i ka planifikuar në projektin e tij. Mbrenda vitit. Këshilli u amundson nxënësve të marrin përgjegjësi për projekte dhe të demonstrojnë aftësitë e tyre menaxhuese. Kontributi i dhënë nga Këshilli i nxënësve në zhvillimin e politikave të shkollës për çështje të caktuara mund të ketë përfitime të mëdha për nxënësit dhe shkollën. Një storje interesante dhe plot informacione. Pra, themelimi i këshillit të nxënësve krijon një mundësi që vetë ata të përfitojnë aftësi menaxhuese, komunikuese dhe organizative, të cilat do të jenë me interes të veçantë për të ardhmen e tyre. Ndërsa tani vazhdojmë me bisedën me të ftuarit tanë në studio. Sonja Linda, shkolla juaj tashmë e ka përgjithur këshillin e saj. Mënyra e funksionimit a është një sikur ajo që e pam apo funksiononi pak më ndryshe? Përzgjedhja apo strukturimi i këshillit nxënësve është i paraparë me udhëzim administrativ. Do të thotë se si zgjedhen kryetar të kryesisë, si zgjedhen anëtar të tjerë, gjithashtu është e paraparë me udhëzim administrativ. Kështu që besoj që gjitha shkollat si fillore, si të mesme, tulta dhe të larta bazohen në udhëzim administrativ për përzgjedhjen e kryesisë apo këshillit nxënësve. Jona, a konsideron si privilegj apo përgjegjësi postin e kryetares së shkollës dhe këshillit të nxënësve? Mendoj se posti i kryetares së këshillit të nxënësve është në të njëjtën kohë privilegj dhe përgjegjësi. Privilegj sepse unë kam tani një ndikim në shkollën ku mësoj, por do të kem edhe një ndikim në eksperiencën e nxënësve të tjerë në këtë shkollë. Por është përgjegjësi që ke detyrë të përmbushet sa më mirë dhe është në duart e mia pra ta shoh se kjo të përmbushet. Çfarë programi ke prezantuar ti dhe cilat janë aktivitetet që ti ndërmendni ju si këshill? Planin që kam prezantuar unë është bazuar në 5 shtylla. Këtu kanë qenë aktivitetet edukative, aktivitetet argëtuese, aktivitetet sociale, ato me ndikim në mjedis, dhe aktivitetet garuese. Gjitha këto aktivitete mendoj se në një balans do të krijonin një shkollë ideale apo një vit ideal për nxënësit. Sepse se cila zhvillon një fush për një nxënës, pra me aktivitetet edukative e bëjmë mësimin më të kapshëm dhe jo monoton, me ato garuese i mësojmë të synojnë nxënësit sa më lart dhe të bëhen më ambicioz, me ato sociale tregojmë se nuk kemi vetëm me ardhmja e vendit, por jemi edhe tashmja dhe ne kështu mund të kemi një ndikim në shoqëri, ndërsa me ato argëtuese kam menduar të ndryshohet pak perceptimi i shkollës, sepse dhe në shkollë mund të mësojmë dhe të bëjmë çaj në të njëjtën kohë. Mirët. Lorek, edhe pozita nën kryetarit të këshillit të nxënësve ka përgjegjësi. Si e ke menduar ti të zbatosh idetë tua? Po, edhe puna dhe përgjegjësia e nën kryetarit ka një rol shumë të madh, nuk është e lehtë sepse duhet të zbatohen aktivitetet e caktuara për një vit shkollor, por mendoj se ky vit shkollor me aktivitetet që kemi parashikuar ne, do të jetë shumë mirë dhe nxënësit do ta marrin orën sa më atraktive dhe të mundohen që të japin maksimumin që kanë ata. Po, Tereza, është hera e parë që je pjesë e këshillit dhe çfarë mendon ti për këtë kontribut? Po, është hera e parë kur marr pjesë në këshillin drejtues të nxënësve. Mendoj se me anë të bashkëpunimit me drejtorinë e shkollës, me këshillin drejtues të nxënësve, me nxënësit e shkollës po ashtu edhe mësimdhënësit, do arrim të bëjmë më të mirën për shkollën tonë. Ne vetë se kemi filluar të mbajmë mbledhjet me këshillin drejtues të shkollës, ku aty ne bisedojmë se çfarë mendojmë se do të përmirësoj shkollën tonë dhe do ta bëja atë sa më atraktive. Nxënësit e shkollës tonë po ashtu janë gjithmonë të lirshëm të shprehin idetë e tyre tek ne dhe pastaj ne do i diskutojmë ato ide dhe pastaj i diskutojmë edhe me drejtorinë e shkollës. Zonja Linda, sa po arrin këta nxënës të zbatojnë idetë e tyre që po i prezantojnë gjatë përgjegjës? Tash këshilli i nxënësve është i ri, i sa po formuar. Mirë po prej përvojës para prake mund me tregu. Projektet, prezentimet, nevojat që nxënësit i kanë në shkollën tonë
janë gjithmonë të mbështetura nga menaxhmenti i shkollës, sepse nxënësi i këshillit nxënësve apo kryetarja e këshillit nxënësve ka edhe votë në këshillin drejtues. Roli i tyre është shumë i rëndësishëm edhe është shumë i përfshirë në të gjitha politikbërjet, në të gjitha vendimet që shkolla i merr, kështu që nxënësit tanë janë gjithmonë të mbështetur për aktivitetet që janë në të mirën e tyre normal. Faleminderit shumë. Unë ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj në emisionin tonë dhe njëkohësisht ju uroj që planet dhe idetë e projekteve tuaja të jenë sa më të zbatueshme. Faleminderit shumë për ftesën. Ndërsa ju të dashur shikues, faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim në emisionin e radhës.